Lavanderi. Lavanderi para në të bërë standardi. Ti e din që kur s'do. Kur s'do. Po, pse kur se merr për të madhe? Kur se merr për të madhe, pse për nervozosh? Jo pra. Kështu është. Je, kështu justifikohesh gjithmonë ti, në hajgare. Po ta mbyllësh tani. Çfarë po të fol? Mjaft. Hesht. Hesht, Gjesti, hesht. Sabahat. Ça diskutimi ke? Jo sabahat. Ça diskutimi? Më duke si në keq sabahat. Më shele gojën, unë e më sheli. Po, bravo, ashtu, ta mbyllësh. Mos t'i japësh më shumë. Gjesti, më ke marrë inat, Gjesti? Mhm. Ke inat se të kam marrë Eglin? Ma ke marrë Eglin? Ja, kuft. Kuft lodër Egli, atëherë e mirë ja bësh. Ti e krejt. E vërtet. Shyqyr që ktheve përgjigjen e duhur. Se unë s'ta kam marrë kurrë Eglin. Shë, më kjo ma ka dridh mu, shka e normal ti o vlla. Jo, s'po them ata ka dridh. Po doj, mu unë e thom true story. Atëherë ça ke? Që aty të majtë semafori. Mere, mos tani zënë. Ça inati? Egli si milioni. Ça inati ke? A di qysh? E pse më nominove ti mu? Për çfarë arsye? Po ti, ma ti nominove për para. Po pse ti mu? Ça prisje? Po çka ti mu ma kthy Ça filmin? prisje ti nga unë? Po për çka ma kthy ti filmin? Se je manipulues. A di qysh? Je manipulues. Fjalë e vërtet? Manipulues? Manipulues? Je manipulues kalibri. Edhe je lehtshëm i manipulueshëm. Je qysh? Lehtshëm i manipulueshëm. A debat. Kjo, a jo, kjo që dra. Çka jem të të bo, moj? Pse në filmin nominove ti mu filmin ma kthy, kështu, qa ke ajo? Kështu, derë më shpallë lufta. Direkt. S'të falë. Unë të nominova për arsye shumë të fortë. Je Ti mësuar mos me të shka. njerëz si të falin ti. Nuk është arsye e fortë ajo jotja. Sepse ka kamera, kam pa gjithë dynjaja. Po, unë të nominova për qatë arsye që unë e menoj që Nuk ashtu kam për është. njeri. Po, Nuk kom nominu ty që të me thonë, Allah Danja, ti ki flokët e bardha, po më pengojnë. Naj të vërtet kishe? Po. S'kishe. Unë menoj që dej këtu rrugëtime të kom në krah djemve, të nejt me djem, të fol me djem, të ndedh aty me debate me djem, të ecë mes tyre. Si ka mos i... Unë çdo tjetër unë s'menoj. Si, po mes tyre. Edhe ti e ke bo si Aldo, në Mes tokë. tyre, mes tyre. Në tokë. Asgjë Ti edhe s'kam Aldo bërë. s'keni pas... Asgjë s'kam bërë Jo, në një tokë. guxim s'keni pas me lujt. Asgjë s'kam bërë në Kështu, tokë. haptas. Çfarë guximi Jeni flet? tut. Jeni tut, menimi jam, jeni tut, në tokë keni lujt, si uri. Unë s'kam lujt fare. Si skutha. Kote, e, pa, bash për sa të kom nominu. Që ke lujt edhe thu, jo, unë s'jam ajo. Po s'kam lujt, mos kam lujt fare. Jo, adi, jo, ti, sa s'ke bo ti. Pse je dej këtu? Pse je ardhe këtu? Mish të nejt? Po ti pse ke ardhur këtu? Ti vish me nejt, s'ke Po nejt? pse pa tjetër Po ti duhet pse me ke lujt ardhur? pisët kur rris njerëzve që të vish Po ti deri pse ke këtu? ardhur Jo, këtu? e gëm, ti përnderesoj je Pse deri duhet këtu. jetë pa tjetër kjo mënyra? Një sekondë, Mënyra dhe Egli, mënyra Egli, një për të sekondë. ardhur. Nëse kjo është Egli, një sekondë, oserike, nuk të futem nëse gjërat kjo e është tona. oserike, Më fal, kishte seriozarta, përgjigje se Kuptova, thot sepse ke- atëherë.